pritje në mysafirve e organizuan si rëndëm pas faljes së namazit. Në objektin e bashkësis islame të Kosovës, por urime erdhën zyrtar shtetror e përfaqësues të besimeve të tjera fetare. Përfaqësuesit e kishës katolike ishin ndër të parët që mbërritën në zyrat e bikut për të shprehur urime për Kurban Bajram. Të përforcohet sa më tepër bashkimi, afrimi, takimi, vlazëria e gjithë mbash, sidomos kërkimi i vlerave dhe virtyteve për të cilat kemi nevojë më tepër se kur. Bikun e vizitoi edhe kryetari i kuvendit Glaukon Jufca. Kjo fest është shumë e rëndësishme sepse na kujton lidhjen e ngritjen shpirtënore të njerëzit, lidhjen e njerëzit me Krijuesin, me Zotin ton. E po ashtu edhe sakrificën e nevojshme. Në mënyrë që të arrihet besimi sinqert e besimi i vërtet. Për urime u prit edhe kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi. Krasniqi pati urim të veçantë për familjet e dëshmorëve dhe të martirëve, si dhe për udhëheqësit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët po mbahen në paraburgim në Hagë. Mendojmë për njerëzit e mirë të vendit tonë të cilët nuk i kanë të afërmit e tyre afër vetës, i urojmë mënyrë të veçantë familjet e dëshmorëve, familjet e martirëve, por dhe familjet e Kosovës të cilët nuk i kanë të afërmit e tyre. Në këtë ditë padyshim që mendjen e kemi edhe tek udhëhecit e ushtrisë lirëmtare të Kosovës që po mbahen në gjykatën speciale. Ndërsa nga Lëvizja Demokratike e Kosovës, urimet për fest dhe falenderimet për bikun i shprehu sekretari i përgjithshëm i kësaj partie, Imri Ameti. Dhe shfrytëzojmë rastin gjithë qytetarëve të besimit islam, t'i urojmë këtë fest me dëshirën dhe vullnetin për mirëqenien më të mirë të qytetarëve të tonë. Natyrisht që falenderojmë shumë Bashkinë Islame, Myftinë dhe gjitha strukturat për kontributet e jashtëzakonshme në gjitha proceset në cilat po kalojmë si shoqëri. Urime nga zyrtarët shtetror pati edhe përmes rrjeteve sociale. Kryeministri Albin Kurti uroi që kjo festë të sjell paqe dhe solidaritet të jetë udhërrëfyes i përhershëm për secilin. Thirrje për solidaritet e mirësi pati edhe nga presidentja Vjosa Osmani. Edhe kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku tha se festa Kurban Bajramit rikujton për herë domosdoshmërinë e ndarjes së të mirave me të tjerët. Në kalendarin e festave islame, Kurban Bajrami shënon një prej ngjarjeve më të rëndësishme mes muslimanëve dhe simbolizon veçanarisht sakrificën e besimtarëve.